Përshëndetje nga Sofra Shqiptare. Pasi që jemi në prag të muaj të shenjtë të Ramazanit, me ju vendosa që të ndoj recetën e paqës së Ramazanit, cila është e pranishme vazhdimisht në sofrën iftarit. Besoj se kam ju pëlqy receta kur ta shihni video në vazhdim. Për përgatitjen e paqës së Ramazanit na nevojiten kos 300 gram, 250 ml me ujë, një vezë, disa thelbi me hudhër, vegetë, 3 lugë gjelle me miell dhe ufëll. Unë jam duke përgatitur një lugë gjysmë të gjellës, falni, me ufëll. Unë jam duke përgatitur me përmasa më të vogla, qofse përgatitni për më shumë persona, atëherë vetëm se shtoni masa. Filloj me përgatitjen. Në enë, shto hedhim 300 gram me kos. Shtoj 250 ml me ujë. Një vez të plot, hedhi në tenxhere. Shtoj një lukë të mesme me veget. Tre lukë gjelle mill. Uthëll, një lugë gjysmë gjellës dhe disa thelbi me hudhër, të lati kam coptu ujëmët dhe e përzi mirë masën, kështu gjeri sa millet mos ngele tokta. Kam përzier mirë masën, gjeri sa millet nuk ka ngelur tokta. Besoj se shfitu një masë homogjene. Ja largojmë telin e kuzhinës. Tenxherës ja vendosi kapakun dhe masën e lëm kështu në ambient dhome që të pushoj për 30 minuta. Pasi masa ka qëndru për 30 minuta, ja largojmë kapakun dhe vendosim në zjarr. Rrezim zjarrin dhe në temperaturë mesatare, do e zi masën kështu duke përzier vazhdimisht gjeri ajo sa të filloj të vloj. Masa ka fillu që të vloj, atëherë ulim temperaturën në minimale dhe e zim paqën për 70 minuta duke e përzier kështu vazhdimisht. Paqa është zier dikon për 8 minuta kështu në temperaturë të ulë. Tash e largojmë nga zjarri, marim një tigan dhe në tigan hedhim një lugë gjelle me gjallë. Shtoj dhe pak vaj dhe kështu në temperaturë të ulët e shkrijim gjallëpin. Gjallëpi është shkrijer mirë, e kam përzi kështu vazhdimisht që të bëhet me vajin bashkë. Tash ja shtoj një lukë të mesme me biber të kuq dhe e përzi mirë. Kështu dhe e përgoj vetëm për disa sekonda duke e përzier. Dhe e largoj masën nga zjarri. Dhe paqën e servojmë kështu vol të nxehtë në përinë. Unë dhe servoj në këto lojenësh. Në përinë të dhejot dhe ketë një shije shumë të mirë. Bushi dhe pjatën tjetër. Dhe sipër paqës i hedhi nga gjalpi dhe vaji me biberin e kuq. Kështu nga dy lukë ja shtoj. Pak e përzi, që ta merë një pamje më të mirë dhe të depërtoje gjalpa në mbrenzi. Dhe paqa e Ramazanit është gati për konsumim. Besoj si u ka pëlqy mënyra se si përgatis unë paqë të Ramazanit. Gjithë ju motra që përgatitni në këtë mënyrë, ju bëft mirë, pinveqin nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.